Kuvendi i Kosovës do të mbajë nesër seancë të jashtëzakonshme me temën e vetme në rendin e ditës, atë ajrit të ndotur në Prishtinë, i cili ka marrë për masa shqetësuese. Vendimi për mbajtjen e kësaj seance urgjente është marrë nga kryesia e kuvendit pas gjendjes alarmuese të ajrit të ndotur në kryeqytet. Kam vlerësuar që është e ullës që të debatojmë dhe të japim disa rekomandime për ta kaluar këtë situatë. Jam informuar për masat cilat janë ndërmarrë nga qeveria e Kosovës dhe komuna e Prishtinës specifikisht, e vlerësojmë dhe kjo është një arsye më shumë që të mendojmë edhe si kuvendi i Republikës Kosovës jemi për krahje kësaj situatë. Albolena Agjiu nga Lëvizja Vetëvendosje tha se nuk është mjaftueshëm vetëm debati parlamentar, andaj përveç rekomandimeve, ajo po kërkon edhe rezolut. Ne si grup parlamentar konsiderojmë që është e rëndësishme pra që të mbahet kjo seancë e jashtëzakonshme, mirë po ashtu jo të kemi rekomandime, por rezolut. Sepse kemi parasysh që rezoluta është shumë e fuqishme se sa rekomandimet që të cilat mund të jenë apo mund të mbeten në vullnetin e qeverisë për t'i zbatuar apo jo. Ndërsa kryetari Veseli tha se duhet të mendojnë për një strategji nacionale përmes kësaj seance.